Atëherë vazhdoj me ushtrimi 7 që thot gjeni. Pra të gjeni hersin tek pjestimet. Atëherë unë kam gjetur në resht, ju mund t'i bëni dhe në shtyllë. 167 pjestim për 4 baras 41 mbetja 3. 157 pjestim për 5 baras 31 mbetja 2. 400 pjestim për 7 baras 57 mbetja 1. 309 pjestim për 6 baras 51 mbetja 3. 704 pjestim për 5 baras 120 mbetja 4. Dhe 200 pjestim për 7 baras 28 mbetja 4. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin 8 që thot gjeni 5 numra midis 50 dhe 120-s që. Pika A thot gjatë pjestimit me 2 lën mbetje 1. Atëherë me që fillon nga 50 deri në 120, bëj veprimin 50 pjestim për 2 25. 25 shumëzim për 2 50 plus 1 51. Ose mund të bëjmë edhe direkt 50 plus 1 51, do të thonë që është mbetja dhe vazhdojmë. Atëherë bëjmë provën 51 pjestim për 2 bëjmë vërtet 25 mbetja 1. Vazhdojmë, 26 shumëzim për 2 plus 1, atëherë 52 plus 1, baras 53, prova 53 pjesim për 2, 26 mbetja 1. 27 shumëzim për 2 plus 1, 54 plus 1, 55 numri tjetër, prova 55 pjesim për 2, 27 mbetja 1. Numri radhës, 28 shumëzim për 2 plus 1, 56 plus 1, baras 57, dhe prova 57 pjesim për 2, baras 28 mbetja 1. Vazhdo 29 shumëzim për 2 plus 1, 58 plus 1, baras 59, prova 59 pjesim për 2, 29 mbetja 1. Pra vargu i numrave është 51, 53, 55, 57, 59, dhe si që shikoni është me plus 2. I korespondon këti numrit pra që pjestohet. Vazhdojmë me pikën një bëj që thot gjatë pjestimit me 5, lën mbetjen 3. Këtu të thot që do t'i shtojmë 5. Pra 50 pjesim për 5, 10, 10 shumëzim për 5, 50 plus 3, 53. Atër, ja dhe prova, 53 pjesim për 5, 10, mbetja 3. Vazhdojmë 53 plus 5, plus që bëjmë 58, falni, pasta 58 plus 5, 63, 68, 73, e më radhë. Pika C thot, gjatë pjestimit me 10, lën mbetjen 0 prej 4. Atëherë, gjatë pjestimit me 10, lën mbetjen 0 prej 4, do të shtojmë 0 prej 4. 50 pjestim për 10, 5. 5 her 10, 50 plus 0 prej 4, 50 prej 4, dhe po të bëjmë provën 50 prej 4, pjestim për 10, je 5, mbetja 0 prej 4. Atëherë, 50 prej 4, do të shtojmë 10. 60 prej 4, 70 prej 4, 80 prej 4, 90 prej 4, e me radhë. Por ne na duhen vetëm 5 numra. Vazhdo me pikën D që thotë gjatë pjestimit me 4, lën mbetjen 1 e 4, ose lën mbetjen 0 prej 25. Ja mbetja 1 e 4 është 0 prej 25. Pra 50 pjestim për 4, 12 prej 5, 12 prej 5 shumësim për 4, plus 0 prej 25, pra 50 plus 0 prej 25, 50 prej 25. Ja dhe prova, 50 prej 25 pjestim për 4, 12 prej 5, mbetja 0 prej 25. Dhe varmë do të vazhdojmë duke i shtuar 0 prej 25, që e kemi 50 prej 25, 50 prej 5, ose 50 prej 50, po kemi thënë që 0 nuk shnohet, 50 prej 75, 51, 51 prej 25, e të tjerë. Kalon në ushtrimet në faqen 128. Ushtrimi 1 thot, parashikoni rezultatin e këtyre pjestimeve duke bërë më parë rrumbullakimin e kufizave dhe pastaj gjeni hersin duke kryer pjestimin në shtyllë. Atëherë ta gjejmë një herë të rrumbullakuar, pastaj të saktë hersin. Atëherë 975 pjestim për 15, i kemi rrumbullakuar të dyja me 980 pjestim për 20, jep 49. Ndërsa hersi i saktë 975 pjestim për 15 është 65. Pra në rastin tonë nuk afrohet fare hersi i saktë me atë të rrumbullakuar. Vazhdojmë 546 pjestim për 13. Po ti rrumbullakojmë 550 pjestim për 10 jep 55, ndërsa hersi i saktë 546 pjestim për 13 është 42, nuk i afrohet fare 55-s. Vazhdojmë me pikën C, 819 pjesnim për 21, e rëmblakuar kemi 820 pjesnim për 20, që e 21, nërsa herë si sak, 819 pjesnim për 21, 39, këtu po afrohet me pak, 39 me 21. Pika D, thot 600 pjesnim për 24, do rëmblakuar vetëm 24, së 600 a e shta është me rëmblakuar, është vetë numër, i plot, atë 600 pjesnim për 20, jep 30, nërsa herë si sak, 600 pjesnim për 24, jep 25 në fani, pra nuk i afrohet fare hersit të rrumbullakuar. Kalojmë tek pika E që thot 496 pjestim për 31, të rrumbullakuar janë 500 pjestim për 30, 16 mbetja 20, ndërsa 496 në falin pjestim për 31, del 16, pra hersi del i plot. Vazhdojmë dhe me pikën F, 408 pjestim për 34, 410 të rrumbullakuar pjestim për 30, 13 mbetja 20, ndërsa po të bëjmë hersin e sakt, pjestimi, 408 pjestim për 34, hersin e sakt del 12. Vazhdojmë me ushtrimin 2 që thot, masa e 23 thasëve me çmimin është 50, 500 falje 52 kg. Sa është masa e një thesi? Pra
kemi thënë që do ta bëjmë me pjesëtim si në ushtrimet e mëparshme. Ja, 552 pjesëtim për 23 herë se deli sakt, pra 24 masa e secilit thes është 24 kg. Ushtrimi 3 thotë, në një pemtore janë mbjell 495 pem në 25 reshta, në mënyrë që çdo resht të ketë numër të njëjtë pemësh. Sa pem ka në një resht, atëherë sërish do të kryejmë veprimin e pjesëtimit. 945 pjesëtim për 25, 21, pra në një resht ka 21 pemë.